Të nderuar teleshikues, jemi sërish në momentin e intervistës, të ftuar në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Kemi mjeken nga Gjermania, Marcela Ceno. Doktoresha, ju falenderoj që pranuat për të komentuar të gjithë situatën e pandemisë COVID-19 në ekranin e Fox News. Falenderit edhe ju për ftesën. Doktoresha, aktualisht si paraqitet situata e COVID-19 në Gjermani? Situata e COVID-19 në Gjermani në fakt të tregon aspekte shumë të ndryshme nga dita në ditë. I tërë problemi është i përshëndruar të gjithë ata që rikuten në Gjermani pasi kanë kaluar pushimet në vendet e Doktoresha, ju lutem vetëm një moment, ka pak probleme me audio, ju lutem shihni mundësinë për ta rregulluar. Okej, unë dëgjoj shumë mirë. Tani jeni okej. Okej, në rregull. Atëherë siç po ju thosha, jemi të përqendruar në këtë moment më tepër ajo frika e madhe që mund të shohim Doktoresha, më duhet të ndërpritem për pak sekonda në mënyrë që ju të mund të rregulloni dhe problemet që po shfaqen në këtë momente në lidhje me audion. Okej, në rregull, lidhemi përsëri. Të nderuar teleshikues, jemi me doktoreshën mjeke në Gjermani, Marcela Ceno, e cila do të na bëjë një paraqitje të shkurtër të situatës së pandemisë COVID-19 në Gjermani, ashtu siç ishte duke nisur edhe bisedën e saj doktoresha. Aktualisht gjendja në Gjermani paraqitet e qetë, ndërkohë që më tepër detaje do të na jap në intervistën në vijim për të na treguar se sa raste janë atje, sa raste shfaqen çdo 24 orë, për të varijuar më pas në temat e tjera të bisedës që do të lidhen edhe me situatën e pandemisë COVID-19 në vendin tonë, që ashtu siç ka bërë dhe një përditësim Ministria e Shëndetësisë, në 24 orët e fundit 5 persona kanë humbur jetën. Ndërkohë në këtë moment do të lidhemi sërish me doktoreshën Marcela Ceno, mjeke në Gjermani, e cila do të na bëjë një prezantim të shkurtër të situatës atje, lidhur me personat që shfaqen çdo 24 orë të prekur nga COVID-19. Doktoresha, edhe një herë përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë, uroj që të më dëgjoni më mirë tani. Patjetër. Tani jemi shumë mirë. E vijojmë bisedën aty ku e lam, doktoresha. Si paraqitet situata e pandemisë COVID-19 në Gjermani? Atëherë situata e COVID-19 në Gjermani, ashtu sikurse u mundova të thoya edhe në fillim, është në kontroll, ashtu siç kemi pasur edhe në muajin e kaluar, por shqetësimi më i madh tani ose vëmendja më e madhe është përqendruar tek të gjithë ata qytetarë gjerman, të cilët rikthehen në Gjermani pasi kanë kaluar pushimet verore në shtete të ndryshme të Gjermanisë, dhe veçanërisht në ato shtete që konsiderohen si zona të rrezikut, ku për fatkeqësinë tonë këtu janë të përfshirë edhe shtetet e Ballkanit, mes tyre Kosova, gjithashtu edhe Shqipëria. Por situata në Gjermani nuk ka dalë as për asnjë moment nga kontrolli. Këtu vazhdohen të bëhet ndjekja ose tracking e të gjithë personave të cilët dalin pozitiv. Personat që kanë pasur kontakt me këta persona kontaktohen nga institucionet përkatëse, kërkohen që të bëhen testet në mënyrë të rregullt, të vendosen në karantinë. Dhe sigurisht që bëhet apel gjithmonë më tepër për të respektuar masat e higjienës, vendosjen e maskave, edhe gjithashtu mbajtjen e distancës fizike. Ka një aspekt tjetër tani që vjet re në Gjermani, është problemi i hapjes së shkollave dhe se si duhet të sillemi tani ndaj këtij fenomeni. Pra, a duhet të mbajnë nxënësit e shkollës fillore apo të mesme maska apo jo? Domethënë këto janë pyetje që më tepër që prekupojnë tani komplet domethënë median gjermane në lidhje me pasojat edhe simptomat e COVID-19. Doktoresha, është publikuar një protokoll sigurie në lidhje me nisjen e procesit të mësimor në shkolla? Po duhet kemi parasysh që Gjermania përbëhet nga 16 lande dhe landet kanë autonominë e tyre, dhe mënyra se si çdo Bundesland po e trajton temën e rikthimit dhe rihapjes së shkollave dhe mbajtjes së detyrueshme të maskës është e ndryshme. Janë opinione nga më të ndryshme. Në disa lande fëmijët të cilët janë mbi 10 vjeç duhet të mbajnë maske edhe gjatë orëve të mësimit. Në disa lande të tjerë vetëm fëmijët të cilët janë mbi moshën 16 vjeçare, por edhe
këtu ka ide pro edhe kundra, dhe se janë të mendimit që mbajtja e maskës gjatë procesit mësimore bën shumë të pamundur interakcionin midis studentëve apo nxënësve dhe interakcionin me mësuesit. Kështu që edhe në Gjermani, domethënë ka diskutime dhe ka mendime shumë të ndryshme që shkojnë ndonjëherë edhe në kundërshtim me njëri tjetrin. Sa të ndërgjegjësuar janë qytetarët gjerman, doktoresha, lidhur me respektimin e masave rigoroze kundër përhapjes së COVID-19? Këtu është bërë një punë shumë e madhe, se ne jemi tani në fundin e gushtit, edhe këtu pandemia ka mbërritur në fillimin e marsit, ose në fundin e marsit patëm edhe numrin më të madh të rasteve të para, kështu që në këto muajt e fundit është bërë një sensibilizim shumë i madh dhe pothuajse kudo shohim që edhe popullata është shumë e sensibilizuar. Pra, kudo atje ku është e detyrueshme mbajtja e maskës, janë shumë të pak apo të pakta rastet apo janë të rrallë ata persona të cilët kundërshtojnë në mënyrë aktive ndaj përdorimit të maskave, sepse jo vetëm propaganda e bërë nëpër media apo nëpër gazeta, por edhe masat që kanë marrë shteti për të kontrolluar respektimin e këtyre masave janë shumë të mëdha. Për shembull, në disa lande të Gjermanisë, të gjitha ata persona që do gjenden në autobuza apo në trena rajonal pa maskë do detyrohen të paguajnë një gjop dhe do zbriten nga autobuzi apo nga treni. Pra, ne tani nuk bëjmë më fjalë për të sensibilizuar popullatën, pjesa më e madhe ka kuptuar rëndësinë e kësaj situate, i respektojnë masat, bëhet fjalë vetëm për një paketë shumë të vogël, të cilët kanë arsye të ndryshme pse reagojnë në këtë formë, pra kundërshtuese ndaj këtyre masave, por edhe këtu është gjetur mënyra dhe rregulli nga ana e shtetit për ta neutralizuar këtë fenomen. Doktoresha, në Shqipëri, bërja një tamponi kushton 140.000 lekë të vjetra nëse bëhet në laboratore private. Sa kushton ky test në Gjermani? Testi në Gjermani kushton, duhet të them, midis 120 dhe 150 euro, por duhet kemi parasysh që në fillimet e pandemisë, në qoftë se indikacioni për të bërë testin jepen nga, po them, nga Instituti i Shëndetit Publik apo nga mjeku i familjes apo nga një mjek pneumolog, kostot e testit merreshin përsipër nga kompania e sigurimit shëndetësor, ndërkohë që siç kurse mund ta keni dëgjuar ju prej disa javësh, Ministri i Shëndetësisë span ka deklaruar se të gjithë ata që kthehen në Gjermani nga vendet e rrezikut ose nga pushimet e tyre kanë të drejtën të testohen në falas brenda 3 ditëve të para pasi ata futen në Gjermani. Kështu që bërja e testit në Gjermani është diçka e cila është e kapshme dhe arritshme nga të gjithë. Në fakt, Fox News ka transmetuar pak më parë, doktoresha, një kronik ku theksohet që në muajin shtator dhe në fillim të tetorit, Gjermania do të dalë me rregulla të reja, që do të thotë nuk do të pranohen më teste që kryen nga vendi i origjinës për gjithë ata shtetas që hyjnë në Gjermani, por do duhet të karantinohen për 15 ditë. Mendoni se është ky një vendim i drejtë? Në fakt, nuk di ç'të them, sepse këto janë vendime të cilat merren me shumë kujdes edhe janë vendime të cilat kanë parasysh shumë variabla, por duhet kemi parasysh që në një farë mënyre Gjermania ka qenë gjithmonë një vend që nuk ka dëshiruar të ndalojë lëvizjen e njerëzve, edhe në kohën kur për shembull në Shqipëri dhe në Kosovë ka pasur një lockdown me ndalimin e daljes edhe ndoshta në fundjavë, këtu dalja ka qenë gjithmonë një e drejtë që ne kemi pasur edhe në momentin që pandemia arritu pikin e vet. Edhe Gjermania është një vend atraksioni, jo vetëm një atraksion turistik, por edhe numri i të huajve rezident që vinë nga vende të ndryshme, sidomos nga Ballkani apo nga Turqia shumë i madh, kështu që sigurisht që ne duam që të takojmë familjen tona në Shqipëri, familjet tona duan të vinë na takojnë në Gjermani. Pra, lëvizja është diçka të cilën nuk mund ta evitojmë dot, sepse është pjesë e jetës sonë të përditshme. Dhe në këtë mënyrë, duke dashur në njërin anë të lejojnë lëvizjen e njerëzve dhe nga ana tjetër të mbajnë në kontroll numrin e rasteve të prekura, besoj që kjo është një zgjidhje e drejtë, sepse ne dimë realitetet tona në Kosovë dhe në Shqipëri, që janë këto dy vende që përmenden më shumë si vende të rrezikut, edhe ne jemi njerëz shumë kreativ, me fantazi, ne
pasur dhe raste të cilat kanë treguar se testat mund të jenë falsifikuar ose laboratorët nuk janë në cilësinë e duhur apo nuk janë të certifikuar, kështu që Gjermania në këtë mënyrë unë them që gjen edhe zgjidhjen më elegante, pra nuk na ndalon të drejtën e lëvizjes, ne mund të lëvizim, por nëse lëvizim atëherë duhet të kemi parasysh që 15 ditët e para të qëndrimit tonë në Gjermani pas së ardhjes duhet i kalojmë në karantinë. Kështu që unë duke qenë edhe se jam edhe pjesë e sistemit shëndetësor në Gjermani dhe sigurisht që e ndjejmë edhe valën e punës nëse rritet numri i prekjeve, besoj që ky është një vendim i drejtë. Doktoresha, në fakt, në Shqipëri, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se çdo person që shfaq simptoma të COVID-19 të karantinohet dhe qëndrojë në kontakt të vazhdueshëm me mjekun e familjes. Çfarë ndodh në Gjermani në momentin e parë që një person shfaq simptoma të COVID-19? Po edhe këtu në fakt këto janë këshillat e para, pra për të gjitha ata personat të cilët shfaqin simptomat, dhimbje gryke ose probleme në frymarrje. Në fillim kanë qenë të gjitha këshillat që të qëndronin të vetë karantinoheshin, por sigurisht duhet patur edhe kujdes sepse situata ose eksperjenca deri tani ka treguar që personat mund të karantinohen, ditët e para mund të kenë simptoma të lehta, pastaj përkeqësimi i tyre i gjendjes shëndetësore mund të ndodhë shumë shpejt edhe ndoshta shumë vonë për të kërkuar pastaj ndihmë mjekësore. Kështu që ajo çka po tregon që po kthej në normalitetin në sistemin shëndetësor në Gjermani është kontakti i ngushtë me mjekët e familjes. Pra, nëse shfaqen simptoma të tilla, personat shkojnë tek mjeku i familjes, aty mjekët e familjes janë të pajisur edhe me testet, bëhet testi dhe nëse personi rezulton pastaj negativ, atëherë ai duhet të qëndrojë në karantinë dhe sigurisht ashtu siç kurse thatë edhe ju me një ndjekje të vazhdueshme mjekësore. Por në një farë mënyre unë besoj që nga njëra anë duhet t'ia ulëm në dorë qytetarëve që të sensibilizohen edhe të marrin mendimin për të vetë karantinuar, nëse ata janë pozitiv dhe kanë simptoma shumë të lehta apo nuk kanë as pak simptoma, por nëse ata janë pozitiv dhe shfaqin një gradë mesatare të simptomave, do ishte me shumë vlerë që ata të jenë në kontakt të vazhdueshëm me një mjek, që në momentin që ne kuptojmë se situata këtyre rëndohet, të kemi mundësi të reagojmë shumë shpejt. Në momentin e parë që një person shfaq simptoma të COVID-19, cilat janë medikamentet që juve si doktoresh apo edhe kolegët tuaj në Gjermani u sugjeroni këtyre pacientëve? Doktoresha, kemi një problem me audion sërish. Okej. Nëse bëhet fjalë për simptoma të ngjashme me gripin, për shembull temperaturë ose dhimbje gryke, atëherë sigurisht që mjekimi është i zakonshëm, pra pirja e paracetamolit kundër temperaturës ose disinfektimi i grykës, ndërkohë që ne më tepër kemi të bëjmë me pacientë të cilët vinë në spital në gjendje të rënduar dhe kërkojnë ndihmën tonë mjekësore në spitale dhe ku sigurisht që ndryshohet edhe protokolli i mjekimit. Nëse ju intereson kjo pjesë, mund të them që nëpër qendra të ndryshme spitalore në Gjermani apo edhe nëpër spitale rajonale janë duke u zhvilluar në mënyrë paralele studime të ndryshme në lidhje me protokollet e mjekimit. Nuk ka një mjekim specifik, nuk ka një ilaç që të themi se nëse do ta marrim këtë ilaç atëherë jemi 100% të shëruar. Ajo që unë kam lexuar më tepër edhe në studimet që janë publikuar në kohët e fundit për personat të cilët janë në terapi intensive, bëhet një terapi eksperimentale me remdesivir edhe me kortizon, për sa kohë që ata nuk kanë shenja të një superinfeksioni që mund të shkaktohet nga një infekcion bakterial. Nëse do të shfaqen shenjat e një infeksioni bakterial, atëherë trajtohen edhe me antibiotik të formave dhe të dozave të ndryshme. Dhe gjithashtu rastet ekstreme, pasi nuk arrin dot të qëndrojnë stabil, pasi bëjnë një frymëmarrje jo invazive, kemi rastin ku personat duhet të intubohen dhe në këto raste bëhet pastaj edhe ndryshimi i pozicionit, pra 12 orë qëndrojnë të shtirë në barkë dhe 12 orë qëndrojnë të shtirë në kuriz dhe kemi edhe raste pastaj shumë ekstreme kur personat duhet të kenë një mbështetje jo vetëm nga ana e frymëmarrjes përmes aparaturave, por gjithashtu edhe qarkullimi i gjakut përmes mushkërisë nuk është më i mundur, kështu që ata vendosen në një tjetër sistem
sistem që quhet ECMO, ku gjaku nxirret nga trupi, oksigjenohet në një aparatur dhe rikthehet përsëri në mënyrë të tillë që mushkëlia të qetësohet derisa të rimarrë veten. Pra, gama e trajtimit të këtyre pacientëve është shumë e ndryshme, pra edhe një herë theksoj, varet nga shkalla dhe nga si thua rëndesa e simptomave që ata shfaqin. Doktoresha, kemi një numër të përafërt të testimeve që kryen çdo 24 orë tek njerëzit të cilët dyshohen se janë të prekur me COVID-19 në Gjermani? Dhe nëse rezulton pozitiv një person, a kryet edhe testimi personave me të cilët ai ka pasur kontakt? Në këtë dhënat e fundit në fakt nuk I kam parasysh sepse ne nuk flasim bëhen testime apo nuk bëhen. Në momentin e parë që shpërtheu pandemia në Gjermani, arritëm shifrat vërtet ishin shumë impresionuese, 600.000 testime në ditë. Besoj që edhe në ditët e sotme besoj që bëhen testime mjaftueshme. Pra çdo njeri që ka nevojë për të bërë testin ka të drejtën që ta bëjë testin. Pra nuk e diskutojmë në Gjermani nëse bëhen apo jo teste. Testet bëhen në mënyrë të vazhdueshme. Ndërsa për sa I përket pyetjes tjetër që drejtuat ju, sigurisht që nëse një person është pozitiv dhe pra ka bërë testin e parë dhe ka rezultuar pozitiv, atëherë këto të dhëna I shkojnë në mënyrë automatike atij sistemit ose atij institucioni që do ishte paralel me Institutin e Shëndetit Publik në Shqipëri, se nuk gjej një paralelizëm tjetër për të thënë. Dhe ky institucion bën pastaj hartën ose tracking të të gjithë personave që kanë pasur kontakt me personin që ka rezultuar pozitiv. Dhe këta persona sigurisht që në varësi pastaj edhe të klinikës së tyre, pra nëse janë asimptomatik, ju thuhet që të qëndrojnë në shtëpi 14 ditë dhe të shikojnë. Nëse shfaqen pastaj simptoma, atëherë ju këshillohet atyre të shkojnë të bëjnë testin. Por nëse kanë pasur kontakte të ngushta për një kohë të gjatë, për shembull, kanë udhëtuar një familje bashkë edhe njëri prej anëtarëve të familjes është kthyer pozitiv, atëherë tërë familja do të nënshtrohet testimit, vendoses në karantinë dhe nëse edhe këta personat e tjerë dalin pozitiv, atëherë përsëritet testi pas 4 ditësh apo pas një jave për të parë se si është pastaj ngarkesa virale e secilit prej këtyre personave. Nëse një person I cili ka rezultuar pozitiv me COVID-19, doktoresha vendos të karantinohet në shtëpi për superuar dhe mposhtur këtë virus, sa kushton medikamenti, trajtimi I tij në kushte shtëpie? Pasi, sipas kronikave të publikuar në Fox News, në televizionin ton, në Shqipëri kushton shumë dhe nuk është I përballueshëm nga të gjithë qytetarët. Po për çfarë medikamenti keni fjalën ju? Për trajtimin deri në shërimin e pacientit të rezultuar pozitiv. Unë në fakt nuk kam dieni se si mjekohen pacientët në Shqipëri të cilët janë pozitiv dhe e bëjnë karantinimin e tyre në shtëpi. Normalisht nëse një person që është pozitiv, por nuk ka simptoma, nuk ka nevojë për mjekim. Ata që kanë simptoma të lehta, mjafton paracetamoli apo të gjitha antiinflamatorët për të qetësuar për shembull inflamimin e grykës. Kështu që nuk besoj se bëhet një terapi shumë e detajuar tek personat të cilët karantinohen në kushte shtëpie. Nuk di të them në këtë pikë. Doktoresha, në fakt, në të gjitha intervistat që kemi pasur me mjekët shqiptar, këtu që operojnë në qendrën spitalore universitare në Tiranë, është parashikuar të paktën nga të gjithë mjekët që në muaj periudha vjeshtë-dimër do të sjellë një rritje të numrit të personave të prekur nga COVID-19. Çfarë ndodh në Gjermani? Parashikohet një gjë e tillë? Po edhe këtu parashikimi I epidemiologëve dhe virologëve është pothuajse I njëjtë, pra ndjek të njëjtin trend, ashtu sikurse është edhe në Shqipëri dhe ka besoj disa arsye. Fakti që do të bëhet rihapje e shkollave, nxënësit do të jenë më tepër në kontakt me njëri tjetrin, do jenë në kontakt të afërt me mësuesit. Gjithashtu ardha e virozave ose prishja e kohës, qëndrimi në ambiente të mbyllura, të gjitha këto janë faktorë të cilët bëjnë që të gjithë epidemiologët dhe virologët të mendojnë që ardha e vjeshtës do të shoqërohet dhe me atë që është quajtur si bala e dytë e epidemisë COVID-19. Por atë që kanë përmendur edhe epidemiologët në Shqipëri, qëndron në fakt se ardha e vjeshtës shoqërohet edhe me virozat e stinës dhe kjo do të shkaktojë në një farë mënyre një formë mbi ngarkesë të sistemit shëndetësor, veçanërisht atij primar, pra mjeku të familjes, sepse personat me shenja të ngjashme, pra me koll ose me dhimbje gryke me temperaturë, sigurisht që do të mendojnë si fillim se mund të jenë të infektuar nga COVID-19 edhe si do thuash alerti apo
ndërgjegjësimi i tyre tashmë është rritur mjaftueshëm dhe do t'i bëjë që ata të drejtohen menjëherë tek mjeku i shtëpisë apo tek spitali për kërkuar që të bërë testin dhe kjo është një nga arsyet që ne mendojmë që fundi shtatorit, tetorit mund të jetë një periudhë ku ne duam të ruajmë qetësinë dhe ta mbajmë situatën përsëri në kontroll. Doktoresha, ju falenderoj për gjitha analizën dhe komentet e dhëna në Fax News. Faleminderit edhe ju edhe punë të mbar. Gjithashtu. Të nderuar teleshikuese, ishim me mjeken Marcela Ceno nga Gjermania, e cila na bëri dhe një përmbledhje të situatës së COVID-19 në këtë shtet. Ndërkohë që unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të ndiqni një hapësirë të shkurtër publicitare bashkë. Mirupafshim.